për mbështetjen tuaj dhe fjalët tuaja. Po një koment do të bëj këtu, para jush. Unë, kur u caktue Mark Marku për deputet, e prita mirë, ju thëmë të vërtetën ju, pse, pse? Sepse ai 8 vite, unë si mohoj kujt kur kontributin, ai 8 vite në studio televizive, qëndroj kundër Edi Rams, dhe mund të bënd të zgjidhje tjera, po ai mënyrë konsistente. Po hajde me revesh, a mund ta marrë kush vesh tani Mark Marku? I cili më falë, prishti, prishti, një minutë, jo, ju lutem, vetëm një moment. Mark Marku bëri një diskutim shumë të mirë në kuvendin e Partisë Demokratike në Qershor. Më prishti, lutem. Dhe bëri gabim të madh për mua dhe në mënyrë enigmatike që dha dorëheqjen. Sa i duhet vinte te ju njërë për para. Se ju e keni të pathar djersën akoma që punuat për votën e ti. Por nuk erdhi. Jo, prit se kam një pyetje. Jo, kam një pyetje tjetër për te tani këtu. E kam një pyetje unë për te. Tani, le ta pyesim zbashku zotin Mark. Mirë, kuvendit të Qershorit i thet gjithë ato. Po tani për këtë kuvendin e 1000, antikuvendin e 1958-5004-shit, pse s'po thua në i fjallë ti, Anton? I e bërë një avokat i lullë bravës në kohën, po qëfar të shtynë ty? Pedagog, intelektual, njëri i lexuar, qëfar të shtynë ty të bësh avokatin e një njeriu, i cili atyre që të nderuan ty të dhanë mandatin, u hedh gaz, u hedh helm, u hedh bomba shurdhuse, dhe u thot se 1958 vota janë 5004 vota, se 1958 e 8 mandate, janë 5004 mandate, zotri, ky qëndrim, është akt akuza me rëndë që i bën vetës të ndëti. Mun absolutisht vlerësoj çdo kundërshtar që del, po ndjej dhimje të madhe, kur njeriu arrin të sillet në këtë mënyrë ndaj vetës së tij. Dal tek fjala. Ne me besme njëri tjetrin, me besme vetën tonë, në këtë betejë s'do të kemi kur të ndalur.